për ingristonim pak më tepër, edhe nga njerë, kur e shoh vetën më pas, them, nuk je bre kjo ti dorës, nuk je ka që brutale nga një herë, po ma ndi këthejmë brapë dhe thëmë ju, në fakt pikrisht kjo du të me qenë. Sepse nëse ti mua ma nëzjerë në pah, ose nëse ti balafaqosh ashpër me mua, mendoj që do t'ishte dopsie imja të shpërfaq dopsi në ato momente, me që nëse ti vjen pikën me diskutu me një gru që ka lind në Prishtin, e ka rritë fëmin këtë vend, e kur një jetën e vetë, nuk i ka pasur borgj as shtetit e as kujt për as gjë, dhe ka vendosur t'a lja avokatin për politik, e del dikush aty, e mundohet me tregu kush je. Dhe kjo është e papranueshme, është e papranueshme jo vetëm për mua si doars, është e papranueshme për një vajz tjetër që është duke dëgju, për një gru tjetër që është duke dëgju, për dikë tjetër që thotë është e pranueshme shoqëria me determinu kush jete. Jo, ti kemi determinu kush jete. Dhe në qofë se ti më vjen mu me një absurditet të argumenteve dhe nuk dëgjën asgjë, dhe unë shpesh ndodh dalje dhe argumentoj juridikisht me që kam qenë ati profesioni dhe shkon pak kështu, është e natyrshme si reakcion, argumentoj juridikisht dhe dalin dhe të kapin që është i krejtësisht personale. Dhe natyrisht që ti e ke një reakcion jo pse personi tjetër e meriton emocionin tëndë, por sepse unë s'dua mos t'jem vetë vetja. Sepse nëse mua më vjen të bërtas, do të bërtas. Nëse mua më vjen, nëse më kapin emocionet, jo të më lefit, sepse disa individ së meritoj më lef. Por nëse unë kam emocione, është, natyrshme të kemë emocione, pse jo? Në fund fundit unë s'jam politikane, kështu, jam njeri para se me që jem politikane. Dhe nuk mendoj absolutisht që është dopsi të kesh shumë emocion politik. Unë e di që kam nga njerë ma marim për dopsi, por e kam për të mirë qenë dhe nuk ndjej që duhet të ndryshoj, për kundra zi mendoj që është ajo që më bën mundi rahat të shprej mendimin të mashtu si është. E përmende një vajzë Prishtinës, Prishtinë një uri me kryetarin e ri. Mund mos jetë aji që e vlerësova unë, për është aji që e zgjodhe ti dhe kjo ka rëndësi. Ja pafsh hajrin Prishtinë, sepse në fund ditës interesi jytë është mbi çdo preferencë politike e individuale. Si ta kuptojmë tash? Që të status të ndin. Ke lobu për Arben Vitin. Po, shumë shkurt me qësë, me thënë drejtë nuk jam angazhu shumë në fushat nivel lokal. Edhe zotin Vitia e kam njohë pak edhe përso afërmi. Dhe, po, Prishtina ka vendosë të përfacohet nga tjetër kush, dhe unë nuk mendoj që duhet ta kemi këtë arogancën e gjuhës, si kurse di ta ketë nga njerë pushtetis, sepse në fund të ditës njerës të ne reflektojnë dhe njësër ta tregojnë vendin për së dyte. Dhe mbi gjitha demokracia është ajo që përcakton fitusin bre. Unë mendoj që shumë e natyrshme nga njerë të ndjemi në regullë dhe duke mos fituar, sepse në fund fundit kjo është e bukura e demokracisë. Dhe mendoj që kjo rasë shpërfaqë mënyrën si mendoj unë. Mund të mos jemi në linjën e njëjtë mendimit, por unë do të respektoj mendimin tënë dhe do të ambroj mundësin tënë dhe ta kesh atë mendim dërin fund. Jo të atakoj apo sulmoj, sepse ti mendon ndryshe nga onë. Kështu që kjo është pa shumë nukë. Herë pëmdo këtë se je gëzu që ka fitu për parim rama, e herë pëmdo këtë që, shpëdi, ke qenë neutrale. Shiko, nuk është se e kam njohur dhe nuk është se në atë ku kam ditur për lëvizjen time të ardhshme politike. Do me thënë, ka qenë vetëm sentiment momental. Ka qenë thjesht një pikrishtaj që thashmë erët emocion mirë, vendi me ka zgjedh këtë përfatsim, shpresoj tjeti mirë. Sepse unë këtu jetoj, kështu që natyrshëm që shpresoj tjeti mirë. Sepse mund të më spërket në grupimin tim politik, po ashtë më rëndësishme ti përkas një grupimi tim, apo të bëj diçkat mirë për vendin. Nëse unë rritëm këtu, nëse unë rrisë fëmi këtu. Do me thënë, thjesht jam pajtu dhe kam shpresu që Prishtina e ka zgjedhë kandidatin më të mirë. Faleminderit shumë. Ndërko, e përmende aspektin e barazis gjinore ose aktivizmit tëndë për barazis gjinore. Edhe unë e thashë që në hyrje, e ke shprej publikisht luftën për barazis gjinore. A ka pas ndo një rast kur ke thonë, si kur tisha burë, s'po thëmë si kur tisha djallë që ajo? As njëherë. Jo, heq. As njëherë. Mendoj që qenit grua është në fakt forca ime edhe kundër disa burave aty. Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo, sepse unë e dëgjoja pak më herët dhe një diskutim që e kishit për një farë forcet mirëqenit të gruas, një farë ndjesijet përbrëndësumet gruas, sinane, tjere, tjere. Unë mendoj që nuk ka qenje më të fuqishme si gruja,
dhe nuk ka qenie më të fuqishme e cila ka kalu peripeti dhe ka mbri me shkëlqyna ato peripeti.